Përshëndetje shenje Britjapi, dhe mi se vinë në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni like, follow, share. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë YouTube, ku bëni edhe sigurisht subscribe, po dhe aktivizoni zilen që t'jeni gjithmonë në kohë reale në postimet që bëjmë, që do t'jenë goxha edhe brenda këtij muaji, sepse është muaj i tillë i rëndësishëm, dhe për ta kuptuar se sa i rëndësishëm është, ju që ende nuk na keni vizituar në kanalin tonë YouTube Zodiac Oracle, dhe aty shkoni shpejt e shpejt, bëni subscribe, madje edhe na sugjeroni te miqtë dhe familjarët tuaj, sepse të gjithë duhet jemi të informuar. Nëse pastaj ende nuk e keni rezervuar një takim në privat, nuk keni pse hezitoni, shumë mirë mund të na shkruani tek linku që keni në bio dhe e keni të arritur diçka aty. Aty e keni çdo gjë të shpjeguar. Atëherë, t'ju uroj një javë sa më të mbar, dhe shohim se çfarë java ka rezervuar për ju. Po, nis dita e hënë duke ju kujtuar se mund të kujdeseni për gjithë botën, por ka ardhur momenti të kujdeseni pak më shumë për veten tuaj. Do me thënë, ditën e hënë mund të bëni diçka në lidhje me veten tuaj, të kaloni, nuk e ta meni pushim, për shembull, mund të bëni një trajtim që keni kohë që përmendoni që doni ta bëni. Mundet thjesht të dini për qefin tuaj. Pra çfarë do të gjë qoftë, është thjesht relax, qetësohem, reatohem dhe shijoj veten time, sepse kam kohë që nuk e bëj këtë gjë dhe thjesht duhet të kujtoheni për mishën janë tuaj. Pra dita e hënë ju favorizon juve dhe mishën janë tuaj. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë bjen maskat dhe nuk doni më, me sa duket këtë dita e hëndu ju shërbej mirë për të kuptuar se çfarë është ajo që nuk doni më ta keni jetën tuaj, çfarë është ajo që ulof, nga se nuk doni të, nga se doni të shkëputeni dhe në çfarë nuk gjë nuk doni të merrni më pjesë si thjesht shtirje, okay? Kjo është edhe ideja, pra, ditën e martë kuptoni se e para njerë kuptoni se nuk duroni do të më fasadën, ose nuk duroni do të më servilizmin, ok? Kjo do tjetë diçka shumë e rëndësishme, dhe me sa duket, nëse do ju lidi puna me persona që janë të tilë, shumë do të keni dëshirë t'i demaskoni. Dhe ka mundësi ta bëni këtë gjë. Por që po, një tendencë e ditës është fakti që nuk duroj dot fasadën ose nuk duroj dot servilizmin ose persona që shtiren në vija të përgjithshme dhe ju të parë do të jeni ata të cilët do i detyroni të tjerët të rrëzojnë maskat edhe sigurisht të përballen me atë çka normalisht është realiteti i vërtetë dhe pozicionimin e vërtetë që do të kenë me situata të caktuara. Përsa i përket ditës së sëmër, kur veproni, çfarë do të gjë që doni të arrini, duket se arrini. Domethënë kjo është energjia maskullore, është energjia e krijimit, është energjia e veprimit, kështu që jeni të lirë të veproni si të doni ju, mjafton që ta bëni këtë gjë pa nxitim të tepruar, pa arrogancë, pa impulsivitet. Okej, domethënë mundohuni thjesht t'i çoni përpara ato objektiva që keni ndërmarr dhe keni për t'ia dalë shumë mirë, madje ka dhe raste ku nuk e di, do të jeni pak autoritar, ndoshta më shumë nga ç'duhet, por që rëndësi ka që objektivat tuaja të çohen drejt realizimit dhe këtë gjë do ja dini ta keni ditën e mërkurë. Për sa i përket ditës së ditës së enjte, jemi në vjesht, por duket sikur jemi në pranverë. Pse? Tani po fillon diçka e re për ju. Tani është momenti që vërtet po merr formë një iniciativë, një projekt, një mundësi që po ju ofrohet. Do të thonë duket sikur pranvera ka ardhur pikërisht tani në jetën tuaj në formën e rigjenerimit, të rikuperimit, të mundësive të reja që mund të jenë që mund të kenë lidhje me karrierën, mund të kenë lidhje me jetën personale, mund të kenë lidhje me financat, pra çfarëdo gjë që po nisi tani, besojuni ka për t'u dalë shumë mirë dhe keni për ta parë rezultatin në pranverë. Do të thonë çdo gjë që po nis brenda kësaj jave, dhe që është diçka e re dhe që varet se ku ju prek, në çfarë fushë, rezultatin e shikoni aty nga pranvera 2024-s. Ku ishte ontej tani shaktu? Po. Për sa i përket të premtes tani, atë premte keni ju ndriçohet truri, ju hapen syt, kuptoni se ku jeni realisht. Do të thonë duket sikur e zbuloni botën për herë të parë këtë ditë. Pra, nuk e di se çfarë frymëzimi do të keni, nuk e di se çfarë idesh do të keni, nuk e di se çfarë perceptimesh do të keni, si do të zgjoheni dhe si do ta shikoni botën atë ditë, por nuk ka për të qenë siç e keni parë deri më sot. Do të thonë ndryshon komplet botë kuptimi juaj dhe në varësi të ideve që do të keni, sidomos ju që merreni me punë krijuese, besomni ka për t'ju dalë aq mirë sa që nuk e keni iden. Dhe me të vërtetë që është ai momenti ku bëni shkëputjen. Shkëputjen nga vetja juaj që i përket së kaluarës dhe mirëprisni atë individualitetin tuaj ose sa thuash veten tuaj të re, atë çka i takon së ardhmes. Pra dita e premte ka pikërisht të lloj natyre të zgjimit të fortë që prekte në vazhdim
Ju a sjell çik botën me kokë poshtë, por që besomun i ka pëlqen për gjithnjë e më mirë. Tani për mirë po flas me kokë poshtë. Për sa i përket tani ditës së shtunë, këtu mund të prisni lajme, por edhe ftesa, të cilave nuk mund t'i thoni jo. Për sa i përket lajmeve pastaj dhe kontakteve, domethënë është një ditë që ka shumë kontakt, shumë lajme, shumë komunikim. Dita e shtunë për ju dhe me sa duket brenda këtyre komunikimeve, lajmeve dhe kontakteve, merrni vesh dhe diçka që është shumë në favorin tuaj dhe që zgjidh shumë prej problemeve tuaja ose ju jep mundësinë që të ripozicionoheni ose ristrukturoni jetën tuaj në një mënyrë që mbas ndoshta nuk e kishit menduar. Domethënë, merrni një lajm shumë të rëndësishëm që ka lidhje me të ardhmen tuaj dita e shtunë ose thjesht merrni atë verifikimin. Dhe përse i përket ditës së diel do themi suksese si ja dolët dhe uroj që vërtet kështu të jetë. Sidomos ju të diadicit të dytë jeni goxha të favorizuar nga këtë pjesë, një pjesë e diadicit të parë, po dhe një sigurisht diadicit i dytë, ku duket se do ju themi urime, mirëse ja dole, suksese, lartë më lartë, edhe gjëra të tilla domethënë, në përgjithësi që mund të kenë lidhje me zgjidhjen e një çështje ekonomiko-financiare, mund të ju aprovohet një kredi, edhe pse unë them mos merrni kredi brenda këtij muaji. Nëse sido që të jetë, mund të jetë fakti që merr formë një çështje biznesi ose një iniciativë që keni ndërmarrë prej një farë kohe. Jo diçka që po e bëni tani, por diçka që ka nisur pak më përpara, një çështje pune, karriere, një lidhje në çift. Okej. Kështu që uroj që keni dalë vërtet kaq mirë sa më rezultoni mua këtu brenda kësaj javë, domos në çështje që varen se çfarë janë të rëndësishme për ju, sepse unë thosha puna ose karriera, sepse normalisht aty shohim më tepër neve tek karrierat e statusi dhe uroj që kjo vërtet të arrihet brenda kësaj jave për ju që vërtet jeni në këto çështje më tepër të interesuar. Por sido që të jetë edhe çështjet e tjera nuk janë më pak të favorizuara, ndaj edhe çfarë të them, suksese. Uroj kështu të mbyllë kjo javë për ju me suksese.